Bujqësia dhe zhvillimi rural ndikojnë rritjen ekonomike dhe mirëqenien. Kur tregtia, të ardhurat dhe punësimi kombinohen në mënyrë pozitive, mund të shohim ulje të varfërisë dhe rritje të mirëqenies. Gjatë vitit 2021, projekti Siret ka zhvilluar partneritete me shoqatat nacionale. Secila prej tyre është specializuar në një sektor të caktuar, si sektori pembe të emta, bimeve mjekësore dhe aromatike dhe përpunimi shtëpiak. Projekti gjithashtu ka bashkëpunuar me agrobizneset të reja dhe ato lidere në tre sektoret për të forcuar zinxhirin e vlerës. Përpjekjet përmes partneriteteve me shoqatat nacionale, agrobizneset dhe shoqërinë civile kanë pasur ndikim në më shumë sipërfaqe të mbjella, më shumë fermer dhe agrobizneset që marrin pjesë në zhvillim, punësim më i lartë në sektorin e bujqësisë, angazhim më i madh në bujqësi i grave, mjedis më të mirë pune për prodhuesit dhe agrobizneset, standardet të përmirësuara të prodhimit dhe përpunimit të ushqimit, rritja e njohurive mbi kultivimin e bimëve organike, rritja e eksporteve drejt PE-s, dhe fitime më të larta për të gjithë të përfshirë në treg. Zhvillimi pozitiv e qëndrueshëm në bujqësi do të thotë zhvillim i qëndrueshëm për mua dhe për ty.